Liderët e partive opozitare nga bloku shqiptar Lidhja Beza dhe Alternativa, Bilal Kasami dhe Afrim Gashi, kanë pasur një takim këtë javë i cili sipas burimeve nga të dyja partitë, është një përpjekje fillestare për të shkrirë akullin mes dy partive në drejtimin e një bashkëpunimi të mundshëm më serioz në të ardhmen. Ky është takimi i parë mes dy liderëve në më shumë se 4 vjet, sipas asaj që dihet deri tani për publikun. Sipas të njëjtave burime të cilat u referohet televizioni, takimi nuk ka qenë për bashkëpunim thelbësor, por vetëm një takim fillestar pasi të dyja palët kanë paralajmëruar disa herë mundësinë e bashkëpunimit në të ardhmen. Qëllimi i cili do të ishte edhe një fund të qeverisë së BDI-s dhe qeveria Ali Ahmetit të kalojë në opozitë. Lëvizja Besa është e hapur për bashkëpunim me të gjitha partitë politike opozitare. Komunikimet dhe takimet mes partive opozitare janë normale, tha nga Besa në përgjigje.